Strukturat e emergjencave në qarkun e Gjirokastrës, që përfshin edhe Tepelenën dhe Prometin, kanë pak mbështetje financiare. Afrimi i stinës së zjarreve ka rritur nevojën, sidomos për mjete zjarfikse. Në disa prej bashkive, mjetet kundër zjarreve mungojnë, ndërsa bashkitë të tjera përballen me problemet e një inventari të vjetruar gati 40 vjeçar. Autoritetet shtetërore janë nën kritikat vazhdueshme pasi financimet në mjaft raste nuk po shkojnë për nevojat më jetike të bashkive, njofton korrespondenti Raymond Kola. Fiton repartin zjarfiks të Tepelenës paraqet të njëjtin shqetësim në takimin me strukturat e emergjencave, atë të mungesës së mjeteve për shuarjen e zjarreve. Kemi një automjet tetë amortizuar me morë 42 vjeçare dhe kemi vështirësinë e misionit që na ka ndarkuar ligjin. Shpesur dhe rrëta ke varë, kapacitet e njëzore janë të mjaftushme, janë të rrëtë i kemi kualifikuar, i kemi të rinë në mosh dhe aftit, por në përdëshuar teknika. Kështarët i kemi të mirë, por në kemi arme se të luftojnë. Bashkia e Tepelenës ndonë se ka si përfaqe të mëdha pyore në përgjithësi, ka vetëm 1.020 vjeçar për ndërhyljen kundër zjarrit. Të njëjtin shqetësim paraqet edhe Kujtim Bishga, drejtori i shërbimit zjarfiks në Gjirokastër. Të paktën të kemi një automjet zjarfikës të ri, të paktën këto ndërhyrje që bëjmë jashtë bashkisë Gjirokastër, Qina dhe Belena, deri në Drogu dhe deri në Caran, Berlin, Konispole, ku nuk kemi vajtur ne si zjarfikës të bashkisë Gjirokastër, me makina të vjetra që e vjetra gjithmonë me të vjetra të lënë parë. Ndërsa nën kryetari i bashkisë së Dropullit, Mihal Mano, thot se i është kërkuar ndihmë Greqisë fqinje për të bashkëpunuar për mbrojtjen nga zjarret, jo vetëm të vijës kufitare, por edhe për sigurimin e një mjeti për shuarjen e zjarreve. Neve në kërkohet, kemi bërë gjithë ato dokumenta, në kërkohet të nabirë një mjet, i drandet i kemi, edhe këto kompanit e më dhame lejojnë të marë mujë në periudën e verës, kemi 21 likene, kemi bërë planin e përgjithshëm, është aprovuar dhe nga prefektura se si do të zbatojnë planin e këtë periudën, besojmë se nuk do të jetë si viti i më pashë. Të dhëna zyrtare për qarkun e Gjirokastrës që përfshin dhe Tepelenën dhe Prometin, flasin se vitin e shkuar u shënuan rreth 250 zjarre, 200 prej të cilave në pyje dhe kullota. Drejtuesit e repartit zjarfiks pohojnë se pjesa dërmuese e zjarreve në pyje dhe kullota shkaktohen nga dora e njeriut. Ata kam gullin jo vetëm për fushata ndërgjegjësuese, por dhe për veprime ndëshkuese ndaj zjarrvendësve. Megjithëse reforma territoriale u vlerësua nga qeveria se do të përmirësonte menaxhimin nga bashkitë të mjaft prej shërbimeve jetike, ai shërbimi zjarfiks për qarkun e Gjirokastrës mbetet në nevoja mjaft të mëdha. Pjesa më e madhe e bashkive nuk kanë asnjë mjet kundër zjarrit, ndërsa edhe aty ku ekzistojnë janë mjaft të vjetëruara. Bashkitë nuk arrin të financojnë nga buxheti i tyre për blerjen e mjeteve të reja, ndërkohë që autoritetet shtetërore vijojnë të jenë në kritika sepse sektorët më jetik mbeten jashtë financimeve. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.